Mikun tuj. Po jo, ç'është më e bukur që unë e kam vendosur që atë të dytën do ta thyj, po ajo është disavantazh kështu si vdekja. Ajo E di- shoh disavantazh ose minus lek. Ja, pa. E di më të modhen, isha në gjumë sot se isha në studio dje deri në 4 të mëngjesit. Po. E i lodhi sa ka tumë, kështu, më bi telefoni mëngjes me Landi, thot. Një gjë thot mu. Je në gjumë, po, okej, tha se të marrë më vonë. Fol, fol, i thash, s'ka problem. Tha, ka thy xhiku, tha, kutin e emergjencës. Thash, mos, o zot, këtë të më rraf zemra, fort. E çka ka ndodhur? Do ikësh ti ke shtëpia. Jo, jo, se kisha aty, kutia e emergjencës ka thy, po isha në gjumë, valla. Se çka po di Edhe emergjencë tha, ka dëgjoj, tha, edhe ka kërku, tha, që të shkosh ta takosh. Po, fole, Lando, plak, i thash, thu ik tako xhikun, i thash, më qëllua fet. Seriozisht i merr dhe Po ai. se se të bla zemra thash, vetëm të qesh pas se të lot, o zoti më. Kutin e emergjencës. Xhiku ti çka ka ndodhur mor vllai dhe çka ka ndodhur. O zoti O më. zoti më thash e vete. Do i kenë thonë siç ja kanë thonë. Do ta kenë thonë. Mirë, sa është korrekt po, me protokollin. Është fiks. Nuk lëviz nga. Ose ka lexuar mesazhin, ja ka çuar mesazhin, ja ka lexuar mesazhin. Nuk e di, nuk e di, ka Nuk lëviz ai, po po. është Dyshoj njësoj. që mund t'i ketë vetëm email, me thonë drejtën. me email zyrtar. Se si Landi i biri ka thyer kutinë e Edhe me emergjencës. CC besoj që. Se di, unë isha në gjumë, nuk e kisha hap emailin në atë orë, me thonë drejtën. Ore Florani ç'a thot? Mirë është, mirë. Kënaqet kur na shef apo? Po. Ha. Pa-